Po fjolla, për shëndetje dhe për ty dhe gjithë shikuesit e Kanal 10, që the dhe ty në këtu gjindëm në salonin më të ri të automitës, pra salonit Volvo, ku është barë për hejtë të parë hapja në Kosovë. E unë po thëmë që kë salon, lokacionin e ka afër salonit ku tashmë është kanë automita. E une afër vetës kam drejtorin e automitës, zotrin Gjemitaj. Zotrin Mitaj, faleminderit të vëmë shumë për tuar. Na kona të banë sa shumë është do ashtur punë dhe mundë deri në hapjen e këti salonit më të madhë në Kosovë. Shiko, me hapjen e salonit të ri, kjo nuk është më veç një salon për Kosovën, kjo një qendra më e madhe e Volvos në Ballkan. Prandaj ne sot jemi po e shënojmë jo vetëm hapjen e salonit në Kosovë, po e shënojmë vendosjen e flamurit të Kosovës në hartën globale të Volvos. Mendoj që është jo vetëm showroom-i më i mirë që është në Kosovë dhe region, por me 10.000 metra katror ne jemi qendra e mobilitetit më e madhe në region, çka na bën krenar jo vetëm neve si automita, por do të na bëjë krenar si çdo kosovar tjetër që jemi. Apo na tregon çfarë ndikimi ekonomik ka sjell në Kosovë ky autosalon më i madh? Unë mendoj që ndikimi ekonomik varet në shumë aspekte. Në një është rritja e sigurisë. Vendosja e Kosovës në hartën e Kosovës, që të thotë që edhe brendi tjera të heqin në hartën e Kosovës. Edhe me vendos në hartën dhe kësi formë, mendoj që është shaj e madhe për fejtë dhe brendi tjera për në hartën. Ne përshohëm një numër për qatë masë të testuarive, apo na të bëm pak jam të testuar që klient, apo pa dhe ndonjë fytyrë publike? Po, fytyra publike këtu, po nuk në agencioni dhe publika ka unë një përbota publike në organizim të eventit, po bitë qita në kanë prezentu veturën e rejnë, IX 10, që veturën banorë dhe Balkani nuk kanë pa një veturë për tjilë live, falë që jenë të tu kanë pas shantën e papër e parë mas 20 minuta. Atëherë, apo na tregon pse pikërisht Volvo? Dhe çfarë presin vizitorët dhe udhëruesit e makinave? Pse pikërisht Volvo? Sepse është brendi i vetëm që ka bërë më shumë tipon njerëzimin, në brendi i vetëm që gjithë historinë e vetë ka diskutuar sigurisë të njerëzimit dhe të armës të njerëzimit. Edhe mendoj që me kanalin më të madh ne kemi privilegjin të përfaqësojmë brendin vetë. Atëherë nëse nuk jeti çfarë tjetër për më shtu, unë të falenderoj shumë, të thonë shumë të sisë për të pakje, kash të modhe. Sisë për të pakje, kash të modhe. Me të spresim gjithë shikus të ju i më armë në avizitur.